Si zakonisht tre dekadave të fundit edhe kësaj here 29 nëntori që zyrtarisht është dita e çlirimit të Shkodrës dhe gjithë Shqipërisë nga okupatorët nazifashist. Në 29 nëntorin e vitit 1944, në Shkodër është përkujtuar në mënyrë të organizuar nga veteranët e luftës antifashiste nacional çlirimtare, të afërmit e dëshmorëve si dhe drejtuesit e Këshillit Bashkiak, të qarkut dhe të prefekturës së Shkodrës, që i përkasin së majtës. Pas vendosjes së kurorave tek varrezat e dëshmorëve dhe homazheve në këto vareza, janë bajtur edhe fjalimet e rastit nga kryetari veteranëve Zamir Lazani dhe kryetaria shoqatës së dëshmorëve të Shkodrës, Dhurata Tyli. Edhe në këtë rast ata nuk nguruan të kritikojnë Bashkinë e Shkodrës, që nuk e njeh as nuk e përkujton datën 29 nëntor si ditë e çlirimit, edhe pse nga kuvendi i Shqipërisë është caktuar fest zyrtare. Populli shqiptar në përballjen e luftës dytë botënore ishte i tradhtum nga klasa e vet politike dhe i abandonumun nga fuqit europiane. E me gjithate, nodhi mrekullia. Populli shqiptar e pranoi sfiden, e pranoi përballjen me përmasat dhe në pozitën e tij si vendi më i varfër në vendin më i vogël e Europës dhe kontributet e tij të pakrahasueshme edhe me fuqit edhe me popujt tjerë europian. Megjithse Bashkia Shkodër nuk e njeh 29 nëntorin, ky është një fakt i pamohueshëm. Që Shkodra është liruar në datën 29 nëntor dhe me çlirimin e Shkodrës u çlirua gjithë Shqipëria. Nder dhe respekt ndaj të gjithë të rënve, 28.000 dëshmorëve të gjithë Shqipërisë dhe veçanërisht atyre të Shkodrës. Shkodra gjatë luftës antifashiste nacional shërimtare në 7 prill 1939, 29 nëntor 1944 dhe apo shtrimin e vendit rreth 120 dëshmorë.